Mirëmbrëma të gjithëve, ju që më njihni është okej, por kemi sonte edhe njerëz që ndoshta. Atëherë unë jam Mimoza Thaçi dhe shumë pyesin çfarë profesioni ke. Unë tituj nuk duhet t'i vendos vetes. E vetmja gjë që dua të jem, edhe të them, do të bëj gati 50 vite dhe s'ka mund ta them këtë që do ta them sonte. Edhe mund ta them se jam njeri i mirë. Dhe gjithë ju që jeni sonte, pa marrë parasysh sa vite keni bën këtë planet, në këtë botë, unë dua që këtë webinar sonte ta filloni duke thënë se unë jam njeri i mirë për veten tuaj. Unë jam njeri i mirë. Vetëm se jeni të mirë, ndoshta i keni sfidat me cilat përballeni në këtë planet e cila është me kontradikte. Por ju jeni ato që keni ardhë ta sjellni frymën e dashurisë, njerëzisë, të jeni të mirë, të ndoni mirë edhe të bëni mirë. Okej? Okay? A jemi në rregull tani? Nëse ndonjëri nga ju sonte ka vendosë që thot, përfundimisht, sa është njëri i mirë, unë do t'jem shumë e lumtur. Nështë ato para palqenim me... Për shëndetje njërë, do para përqenit, a thonim fund këtë në basi të gjojmë. Në fillim do të pranoni se jeni të mirë. Dhe mos i kaloni sfida jo, që u kaloni. Ideja e konfirmimit. Ideja e konfirmimit, do me thonë ishte ideja për në fund. Mos i kaloni sfida që unë i kalova, pa që jenë, pa e pranuar se me të vërtet jeni të mirë. Se kjo është më e rëndësishme se çdo gjë tjetër që keni arrit, se çdo gjë tjetër që doni të arrini, se çdo titull shkencor akademik. Nuk e di çfarë lloje të titullsh mund të ketë në këtë planet, por më e rëndësishme se çdo gjë është pra ta pranojmë se jemi të mirë. Pa marë parasysh kush qëfar nga ka thënë, kush qëfar etiketa është nga ka thënë, por ta dini se nëse keni qenë sulmuar vazhdimisht, me siguri keni bërë të qëka të mirë. Se për ndryshe do të ishit të ignoruar. Dhe këtë webinar sonte, unë e kam bërë në një formë shumë të thjeshtë. Nuk dua të komplikoj gjëra, sepse mjaft i kemi komplikuar gjëra. Edhe dua të shpjegoj ndryshimi si mund ndodh për njerëzit të cilët mendojnë se i kanë humbur të gjithë shpresat ose shohin vetëm gjëra negative në jetën e tyre, nuk din çfarë të bëjnë mendime për të tyre negative, nuk din si të përballen me emocionet e tyre negative. Prandaj kam bërë një prezentim dhe në formë shumë thjesht, dua që ta kuptoni esencën e kësaj e fillimit të këtij webinari, që ta pranoni se ju vërtet jeni njerëz të mirë. Okej? Okay? Shohim sa kanë shkruajtur unë jam i mirë. Unë jam e mirë, unë jam i mirë. Po. Okej, ta bëj share tani për sëri. Prezentimin.
Përveç nëse jam e mirë, ndoshta e kam qef ta quaj veten edhe si mentore e mrekullive, sepse vërtet krijoj mrekulli në jetën tuaj dhe ky është qëllimi im dhe ky është misioni im nga tjetë. Që të ndaj me ju disa gjërat bukura, disa informacionet mira, që përmirësoj jetën tuaj për gjithmonë. Dhe vërtet e kam shumë seriozisht. Nëse ju ndërmerni masa për këtë, jeta juaj do të transformohet në mënyra të pabesueshme. Sepse është shumë e fuqishme kjo që do të dëgjoni sonte. Do me thane, vetëmja mënyrë që të mos ndodhë diçka, mos ndodhë ndonjë transformim të kju, është nëse nuk do të ndërmerni masat të cilat unë sonte do t'ju a shpjegoj në një formë shumë të thjeshtë. Pra, do të fillojmë nga momenti kur kemi ardhë në këtë planet. Do me thënë, le të fillojmë nga momenti i fillimit kur ju erdhën këtë planet. Erdhët dhe forma si kemi mësuar në jetë. Dhe pse ka ardhë jeta deri në këtë moment ku ju sonte dëgjoni këtë webinar. Me thënë, numër një, kemi mësuar duke i dëgjuar prindrit, shokët, miqt, mësuesit, kolegët, fqinjët, farefisi. Në atë formë kemi mësuar, po këtë do e zgjerojmë më shumë. Numër 2 kemi mësuar në shkollë, duke lexuar, duke shkruar. Kemi mësuar nga forma si kanë jetuar prindrit tanë, gjyshrit tanë, agjallarët tanë, dajët tanë, farefisi jonë. Në për tasma, kemi mësuar diçka, në për ahendje, në për pushime, e kështu me radh. Numër 3, duke bisetuar me miq, familjar, farefis. Dhe 4, duke shikuar TV, filma dhe muzikë, dhe çka ka ndodhur gjatë gjithë këtij procesi. Pra në spari, kur erdhëm këtë planet, nuk dinim asgjë. Erdhëm një qenie e pastër hyjnore, që sigurisht e dinte se po vjen në një planet i cili çdo gjë e ka të kundërt me atë nga e ka prehartje, nga vjen. Çdo gjë është e kundërt këto. Mirë po duke e ditë se çdo gjë është e kundërt dhe duke e ditë në atë moment që ne nisemi të vim, ta bëjmë një udhtim në këtë planet, ne dim se në momentin që ne do të lindim këtu, do të harrojmë çdo gjë. Pra nuk dinim asgjë, mendja jonë ishte e pastër, zemra jonë ishte e pastër, dhe çdo gjë filluam ta mësojmë nga prindrit ta së pari. Dëgjonim ata çfarë flisnin, dhe e vetëmja forme komunikimit me ta ishte busqeshja ose e qara. Qanim kur kishim ndonjë dhimbje, qanim kur kishim uri ose etje, ose ndonjë tjetër siklet që t'na kuptonin njerëzit më të rritur. Pas ta filluam t'i mësojmë të flasim ndonjë fjalë, njëjtën fjalë përsëritnim, derisa fillonim ta thonim ashtu siç duhet, dhe prindrit u gëzoheshin kur ne flisnim. Në ato momente, kur sa po kemi lindur, edhe
ndërimoshën 1, 2, 3 vjeçare, shumë nga ne nuk e mbajmë mend se çfarë ka ndodhur. Edhe kur kemi qenë në barkun e nënës, nuk dimë asgjë çfarë ka ndodhur atëherë. Po çfarë ka mund ndodhur atëherë? Do të thotë përveç se ne vim, tani kemi ardhur qenje të pastërta, mirë po që të krijohet një trup fizik, aty ka kaluar një herë gjaku, dhe ne kur kemi lindur, kemi ngjarë me njëri imprint ose tjetrin në aspektin fizik. Pastaj, ne harrojmë se përveç se ngjajmë me prindrit, gjyshrit, me axhallarët ose me stërgjyshrit, ne harrojmë se në gjakun tonë ka edhe çdo gjë që ka ndodhur në jetën e tyre. Ne kemi trashëguar ato përmes ADN-së. Më thanë tash, gjithë programimet, gjithë mirat, gjithë të këqijat që kanë bërë stërgjyshit tanë, ne tani i kemi në atë nën tonë, kështu kur jemi të vegjër, ja këto qenje të vogla. Që qanë tani, kërkon diçka. Ka ndo një kërkes, kjo bebi që qanë tani, nuk e dhe ka lëshuar mikrofonin këtu. Tani do më thonë nëmër një, ne e kemi atë programim, ato gjëra që kam bërë para arsit tanë. Në pasaj fillojmë të mësojmë duke dëgjuar, qëfar dëgjojmë? Qëfar kemi dëgjuar vazhdimisht në ato vitet e fillimit tjetëson në këtë planet? Të gjitha të gjëra janë futur në mendjen tonë, në nëndjen tonë, sepse mendja jonë ka qenë bosh, ka qenë e pastër si një sfungjer dhe aty vazhdimisht jam futur çdo gjë që kemi dëgjuar nga prindit ta. Pastaj është dashtë, kemi arritur në një mosh ku është dashtë të shkojmë në shkollë, si që bëjnë gjithë të tjerët këtu në këtë planet. Edhe ne duhet bëjmë njëjtë si që bëjnë gjithë të tjerët këtu në këtë planet. Tani, çfarë ka ndodhur në ato vite të jetëson është shumë e rëndësishme, sepse në ato vite të jetëson është krijuar pothuajse më shumë se 80% e çdo gjëje që pastaj ne do ta jetojmë gjithë jetën tonë, të njëjtën gjë përsëritur gjatë gjithë jetës sonë. Kemi shkuar në shkollë, edhe do të kishe qenë fat, jashtëzakonisht i mirë, në qovë se një mësues do të ishe pozitiv, dhe do të ju thoshte fjalë të mira, fjalë inkurajuese, në fjalë të cilët të rritim, fjalë të cilët të japim fuqi, dhe unë jam shumë e lumtur për ata antarë që janë I Empower dhe që janë mësues, sepse unë e di se ata e bëjnë tani me vetë dije që të fusin farën e madhështisë, farën e pozitivitetit, tek e nëzënësit e tyre. Pra si që thash, në qovë se një arsimtar, ose mësus, ose profesoresh, do të ishte pozitive me ju, në atë mosh, aq ku ti e ke trurin si sfungjer, dhe çdo gjë e vendose dhe e përthice dhe e mban mend me njëherë, nëse do të ishte pozitiv, po për fat të keq nuk është ashtu dhe shumica e arsimtarve gjithë sfidat, probleme që kanë shpinë atyre e nxjerrin mlefin tek fëmijët. Edhe ndoshta ndonjë nga këto arsimtar profesor ka lënë gjurmë negative shumë në këtë pjesë të jetës suaj. Stresi i të mësuarit, stresi i hartimeve, stresi i testimeve, friga se çfarë note do të marrësh, në qoftë se merr notën 5-she është tek ne, nota më e mirë, në Shqipëri është 10-she. Atëherë ti i vlerësuar, nëse nuk mëson ti askushi, sepse ti nuk shkon si mbas
regulave që dikujt i është kujtuar të na i vendos në sistemin e shkollimit. Pra, le qofim se si neve na janë futur mendimet, qofshin ato pozitive ose negative, në periudhën që kemi qenë fëmi, 80%. E gjitha saj që ka ndodhë, kur kemi qenë fëmi, është duke u përsëritur edhe derisa të vdesim, për dikant, i cili nuk e kupton këtë që unë sonte. Ose nuk do në ta kuptojë. Këtë që sonte unë e ndajmë mi ju. Edhe tani, në shko, çfarë ndodhëm? Si mësojmë në shko? Fillimisht, ne mësojmë ta mbajmë lapsin. Ne kemi fletore, dhe fillojmë njerë të bëjmë disa viza. Tu ke mbushur gjithë fletoren me viza. Pas e fillojmë ti mësojmë shkronjat. Do me thanë, ata që kanë krijuar sistemin e shkollimit, i din disa gjëra të cilat ne nuk i din. Dhe përderisa i din disa gjëra të cilat ne nuk i din, atëherë ato e kanë ditë, por neve në kanë qutë bëjmë ashtu, por ne nuk e kemi ditë pse bëjmë ashtu, si që kemi bërë. Dhe kemi vizatuar shkronjat, kemi shkruajtur shkronjat, kemi filluar nga shkronja A. Njerë ne mësonte mësues në shkollë, shikoni mësues në shkollë, se si e shkruan në drasën e zes, shkronjën A, dhe pas ne mundoheshim ta shkruajmë, sa ma bukur ta shkruajmë, aq më shumë do mërshim lëvdata nga mësuesja, nga prindri, do t'ishin shumë të lumtur ato, do duar të rokisnim për bukur shkrimin, dhe kjo është rregull. Kjo nuk është keq, kjo është mirë. Po, do të thotë për ta mësuar shkronjën A, ne kemi mbushur fletoret duke e përsëritur të njëjtën shkronjë vazhdimisht, derisa ajo të bëhet automatike dhe ne dimë ande se si shkruhet shkronja A, pastaj shkruajmë këtë shkronja tjetër e tjetër e kështu me radhë, derisa i kemi mësuar shkronjat e shtypit, pastaj kemi mësuar të lexojmë, andaj shkronjat e shkrimit, duke i krahasuar me fotografit ndryshme, dhe duke i krahasuar në këtë formë, pra ne kemi mësuar për mes përsëritjes. Këtë që e din ata që e kanë krijuar sistemin e shkollit, për mes përsëritjes. Ju lutem, keni kujtes në këtë që e them, se kjo pastaj lidhet me pjesën tjetër të webinarit. Do më thonë ata e din se nëse trurion, ne mësojmë duke përsëritur dhe duke i shkruar shumë herë shkronjat, sepse ata kanë dashur të na mësojnë shkronjat. Pasi i mësuam shkronjat, mandej fillojmë gradualisht, i mësojmë edhe numrat. Do të thonë, ti nëse nuk e din shkronjën A, nëse nuk e din shkronjën B, nëse nuk din shkronjën C, nëse nuk i din shkronjat, ti nuk mund të lexosh. Nuk mund të krijosh fjali. Nuk mund të shkosh më ndaj të mësosh çka është gramatika ose çka janë gjithë ato nocionet të cilat pastaj mëson më tej, ose si të lexosh një libër ose një vjersh, vjershën për shembull, sa e rrudosh ta mësosh ta thuash me zë që pastaj dalish para njerëz dhe ta thuash e lumtur, i lumtur si tjerët janë të lumtur prindrit, se ti e thua një vjersh për mendesh. Në me thënë atë formë, ti ke fillu të pranojsh vlerësimin e tjerëve, se ti e dikush, se dikush të sheh ty. Pastaj kur fillojmë, edhe matematika është e njëjta, ti duhet njërë ti mësojsh numrat, pa i mësuar numrat, 1, 2, 3, 4, deri në 10, ti nuk mund të mëndet të fillojsh mësojsh diçka tjetër, duhet njërë ti mësojsh numrat, pas e mbledhjen, zbriqen, pjestimin, shumëzimin, e mandet shkojsh në formulat më të komplikuarat të algebrës ose geometris. Në më thamë, këtë formë kemi mësu, nga me e thjeshta, tek me më e përbëra.
Ndërsa ne tani du me një herë të shkojmë nga një ndjenjë shumë negative në të cilën ndihemi edhe të shkojmë një herë në atë pozitive. A është proces. Ndryshimi është proces. Sa vjet kanë shku, do me thonë që thashë më fillim, 50 vite nuk kam mund publikisht të them se jam e mirë. A kuptoni këtë çka është kjo? Se ne nuk mund të themi një diçka që jemi. Se s'mund të themi? Se ne vjen turp. Se jemi të përullur. Dhe jo është okej, okay, unë jam e përullur. Unë asnjëherë nuk fluturoj në bire. Sepse kur kam fluturuar, kam rrallë shumë keq. Nëse keni pyetjen lidhur me këtë, mund të bëni pyetjen që t'ju përgjigjem. Nëse i përket formës, si kemi mësu. Në më thamë njerë e kemi mësu shkronjat, pastaj kemi mësu numrat, pastaj kena fillu të mësëm gjëra më të komplikuar. Atëherë, kishtë këtu një koment se është regu kjo, të më thamë këshu kemi mësu, ne nuk ka kush që e kundërshton këtë, sepse gjithë kemi shku në të njëjtin proces. Përmes përsëritjes, ne kemi mësu. Ta shkruj këtë, sepse nuk e kam... Se nga kjo që farë është diçka tjetër që deshë. Do thot neve nga kanë mësu, po krejt shkronjat, numrat, nga kanë mësu histori, geografi, thoni landet, cilat i keni mësu, qëfar nga ato kemi i fizik. Ashtë okej të mësojsh, Po kur, në cilën klas, në cilën lënd, ju mësuat si të mendone. Kur mësuat si të mendone? E mbani mend se keni mësu dikun se çka janë mendimet? Mund bëj një pyetje? E mbaj mend dhe më thënë nga klasa e 9, në lëndën e... Gjuhës është bërë një pyetje, fati ndërtohet vetë apo është i shkruar? Mm-hmm. Dhe vetëm ia pyetme e pyetje që më ka fut shumë mendime, dhe kam menduar gjithë kohës dhe një pyetje e biologjisë ka qenë që metabolizmi rregullon vetë procesin. Ka aftësi që të rregullojë gjitha proceset dhe ket aftësi veçëruese dhe gjithmonë bija në kontradikt kur shpreh për ilaçet ose ten dy pyetjet që i kam hasur dhe kam krijuar mendime. Në ke krijuar mendime, fati ndërtohet vetë, po mandej çka të kam mësuar mësuesja për këtë? Çka të ka thënë? Tani, nga bindjet e mësuesës që kam pasur, kanë qenë bindje fetare, por nga që unë isha shumë e prirur nga shkencët, gjithmonë e kam pasur këtë pjesë që kisha kontradikt dhe dyshoja. Atëherë mendoja pse shërben lutjet momentin që nga shkurë, pse du të lutemi, ose... Pse ka teknika që njeriu duhet qetësohet dhe qartësohet me veten? Po për mendimet diçka nuk kujtohet se të kanë mësuar se çka janë mendimet ose jo. Çka të bëjnë mendimet nuk ka. Unë nuk e di, nuk kam mësuar një gjë të tillë. Jo. Okej. Okay. Është vetëm një gjë. Faleminderit Orela. Qëndave këtë. Të lutëm. Unë jam mësuese matematike dhe për shkak të lëndës kam filluar të kërkoj për numrat dhe për këtë gjërat. Unë kam mësuar të lënda. Okej. Okay. Do thot jemi këtu të numrat edhe të shkronjat. Tani, nëse e keni përfunduar edhe universitetin, nëse e keni përfunduar edhe shkollën e mesme, le të themi se keni universitet, do më thonë shkolla fillore në 8 vite, 4 vite shkolle e mesme, fakulteti minimum 4 vite, dhe të shkojmë të minimumi, se ka fakultetit që kanë edhe nga 6 vite,
16 vite kemi mësu. Vazhdimisht kemi mësu. Si kemi mësu, e kemi pat mësimin, është dashtë të ndëgjojmë profesori, çka flet, pastaj është dashtë t'i bëjmë detyrat në shtëpi, pastaj është dashtë ta lexojmë librin, pastaj është dashtë ta shpjegojmë te profesori ose t'i mbushim testimet. Edhe vazhdimisht kemi mësu gjëra të cilat nga të cilat asnjëra nuk kanë qenë si si të mendojmë mirë, si të veprojmë mirë, çka janë mendimet, çka si e krijojmë në jetën tonë me mendimet tona, çfarë duhet të mendojmë për veten, çfarë duhet të mendojmë për tjerët. Asnjëra nga këto asnjëra nuk e mësuam. Tash besoj e kuptuat sa vite ka shkuar të mësojmë. Le të themi 16 vite. Çfarë stresesh kam pa, kemi pat kur kemi hyrë në provime në fakultet? A përshkruhet ajo energjia e stresit? Dhe pse të jetë ajo aq negative? Sepse ne nuk kemi mësuar diçka që kemi dashur ta mësojmë. Ju lutem mikrofonin Nertila. Kush e ka? Po, Mimi Brunilda Dumani. Të lutem mikrofonin. E kuptu tash sa vite në ka shkuar të mësojmë neve? E qëfar kemi mësuar? Ato krejt janë ndoshta pjesë në ndjes tonë, por më shumë që kanë ngjerë nga gjitha jo ai procesi mësimit, janë ato limitimet të cilat janë vendosur nga friga se ne nuk do të jemi të vlerësuar. Pra dhe është dashtë ti marim notat më të mira që neve të jemi të vlerësuar dhe pas të përfundoj. Përfundoj pjesë e shkollimit. Përfunduan ato strese dhe filloj jeta. Tash, kur filloj jeta, bas shkollimit. Ju nuk kishit obligime që të mësoni, më edhe ndaluat së mësuarit, sepse të mësuarit ka qenë diçka shumë e vështirë për ju. Ju ka sjellë shumë stres, ju ka sjellë shumë telasha, ju ka sjellë shumë energji negative, shumë limitime, por shumë e vetë ju nuk e dini se çfarë ka ndodhë, edhe çfarë po ndodhë për ju, se s'doni më të mësoni, më basi i keni përfunduar. Shkollimin. Sepse ndoshta shkollimi ka qenë një pjesë e bukur sa i përket asaj që ke shoqëri, që ndron me njerëz tjerë. Po gjithashtu asaj kohe për shembull, më çfarë ndodh kur ke një shoqëri ose kur një shoqëri nuk të pranon ti. Çfarë ti duhet bësh që të jesh më i miri në atë rreth njerëzve me të cilët ti je rrethuar? Çfarë nëse ajo shoqëri me të cilën ti rri nuk bën gjëra të mira? Edhe ti duhet bësh si ata që të të mbajnë në rrethin e tyre. Do të thotë, tani ktheuni në jetën tuaj dhe shikoni çdo gjë që ka ndodhur në periudhën e fëmijërisë suaj. Çfarë janë ato programe? Sonë të flasim për ato negative, se pozitive është okej. Okay. Ato programe negative të cilët ju kanë thonë të tjerët, se ju nuk vleni, se ju nuk jeni të mirë, se ju nuk dini, se ju nuk dini mësoni, se ju nuk jeni budala, jeni ignorant, jeni idiot, jeni kështu, jeni ashtu, jeni i pavler. Jeni këto momente, kush i ka vendosë këto programe njëtën tuaj?
Pastaj, për shembull që kur isha e vogël, shkoja në dasmë me mamin tim. Edhe në dasmë, e para në valle ishte nusja, e cila ishte mbushur kështu me flori. Dhe në fund valles ishin ato vajzat e vogla. Nga ato edhe unë. Edhe unë u vishesha njëjtë si u visheshin këto nuset. Me dimija, me fustana, me... Më thanë edhe ne imitonim ata që ishin të rritur. Se do me thanë ato të rriturit, shkon ajo trajektoria kështu, këto të vogla, tash kur do të rriten, këto do të bëjnë njëjtën si çka kam pa. Sepse ne çka shohim, ata e bëjnë. Tani jam më ndryshe dasmët. Po përsëri e njëjta, do më thanë, vetëm kopjohet, edhe kush, cilin këngëtar më të shtrejt do e paguj, kush, cilin fustan më të shtrejt do e blej, kush cilin restoran më të shtrejt do e bëj dasmën, kush sa, do të ketë më shumë ftuar, që ashtu të tregohet se kush është, të tregohet të njihet, të vlerësohet, tregohet se është dikush, të shifet, të shofet dikush. Shumë e rëndësishme është kjo. Për këtë njerëzit jetojnë, që t'i shohë dikush. Edhe unë e kam analizu pse është kaq e rëndësishme për njerëzit që t'i shohë dikush se kanë arritë diçka. Se jam bërë dikushin. Pse është kaq e rëndësishme? Do shta se pëse ne vim nga një materje pa formë dhe kryen formë dhe duham dikush t'na shohë. Ndoshta mund të jetë kjo, po nuk e di është kjo. Pastaj, do me thani, kemi bë pushimet e njëjta, kemi shku ose në Ulqin, ose Shqipëri, ose... Edhe vetëm atë rreth të njëjtë e kemi përsëritur vazhdimisht. Për shembull ato që jetojnë gurbet, ndoshta as që kanë shku në përpushime, në për bregdetet ndryshme, për shkak se kam pa ata që malë që të vinë t'i shohin familjarët e tyre këtu në vendin e tyre. Dhe kanë humbur atë pjesë të jetës në këtë formë. Do shta dikush që është kujdesur më shumë për vetën, se sa për të tjerët, i ka dhënë edhe atë knaci vetës të shkojnë në një pushim në dikun për këtë. Pastaj, forma tjetër si programohemi është përmes tyre personazheve që janë të njohur. Dhe vazhdimisht ka thashë theme të ndryshme të cilat përhapen në këtë formë në përmet mes portaleve, kush çfarë ka bërë, kush si ka bërë, kush pse ka bërë. Tani ne kur i shohim këto, i shohim formën e jetës se si ato e jetojnë, kur i shohim formën se si ata kanë veshje shumë luksoze, kanë makina shumë luksoze, kanë shtëpi shumë luksoze, shëtitin në përgjithë botë. Ka një rënë, do me thonë ne duam të bëhemi si ato. Edhe nga ana tjetër, nuk dim si të bëhemi si ato. Edhe kur ndëgjojmë dhe një lajm negativ, se diçka e keqe i ka ndodhur dikujt prej tyre, atëherë në një farë formë gëzohemi, sepse nuk jemi ne si ata. Por ne nuk e dim se çfarë kalojnë ato pas skenës së ekranit. Ne nuk e di. A kanë të lehtë ato apo e kanë shumë të vështirë? Ne nuk e dim, ata sepse nuk kemi qenë ato dhe nuk e kemi pa se çfarë ata bëjnë. Por me siguri 100% me cilin do prej këtyre të bisedoni, ato do ju thonë se ata kanë besuar. Se mund të arrin diçka, ata kanë besuar se mund të arrin diçka dhe kanë pat një qëllim të caktuar për të arritur të punë. Edhe ju për shembull kur lexoni këto lajme, cilat ndoshta duken si negative ose si
talje me ta, ose si diçka që u ka ndodhur aty në. Atëherë thoni, jo, nuk dua unë të bëhem e pasur, sepse do flasin edhe për mua kështu. E kjo për shembull është një nga sekretet e marketingut, se sa më shumë flasin keq, ato aq më shumë bëhen famshëm. Edhe ato duan që të tjerët ti përhapin ato videot e tyre të cilat mund të jenë në thojza skandaloze. Do të thonë po dikush bën gjithë çka vetëm e vetëm të jetë i famshëm. Nuk ka lidhje se çfarë shet, si e shet, nuk ka lidhje. Është e rëndësishme bëhet i famshëm se në atë formë bën para. Pastaj një lajm i fundit, për shembull, që tani u përhap, kohëve të fundit ishte disa video me sheik të blogereve, edhe do të thonë, tash ti kur i shef ato aq të bukur, aq të mira, edhe kur thua, oh, ok, shif sa gjëra të këqija këto bëjnë, atëherë ti më njëherë stangon edhe thua, nuk dua të kem sukses, sepse nuk dua kem jetë tillë. Në më thëmë, këto mund të jenë vetëm i ka ndodhë dikujt, diçka e tillë, por nuk do të thotë se gjithë janë ashtu. Nuk do të thotë se të gjithë e bëjnë të njëjtën. Prandaj nuk duhet ne që dëgjojmë opinionet e tjerëve. Se çfarë thonë për ato, sepse kjo mund të jetë një nga programet që është vendosë që kur ke qenë i vogël, se njerëzit e pasur bëjnë lloj-lloj gjërash, dhe prandaj është më mirë që jesh i varfër. Dhe këto nuk janë pa qëllim të vendosura. Këto imazhe negative që ne i shohim nuk janë pa qëllim të vendosura. Sepse tani përfundoi shkollimi, jo fillua jetën, dhe programimi i vetëm nga i cili ju do të mbani mend, kur ishit vegjël, ju mësuat duke dëgjuar prindët, duke i shikuar prindët, duke dëgjuar mësuesen, duke i shikuar mësuesen, duke bërë si bën ajo. Dhe tani përfundoj më, nuk mëson më askush. Ti e rrit, ti tani din, ti ke kry fakultet, je bërë njëri intelektual, dhe tani ti di, ti tani mos duhet mësosh. E në këtë moment, dhe më thonë, ai që të kam bajt, 16 vite, ka vendos një sistem, shkollimi, ai vazhdojnë, sepse e di, atë që ne nuk e di, ai vazhdojnë të bëjt njëta, tani për mes të vesë. Për mes programeve të ndryshme të cilat ti dhe gjonë vazhdimisht. Këthe unë i pak në pandemi, edhe rikujtoj një pak vetës, qka keni të gjuhë vazhdimisht në lajme? Sa herë keni të gjuhë shkronjen A të gjuhë ajtur COVID? Sa herë keni të gjuhë në ditë? Sa herë keni të gjuhë sa persona kam të gjuhë? Sa herë keni të gjuhë? A nuk është kjo forma e njëjtë si i kemë mësuar shkronjat? A nuk është kjo forma e njëjtë? A është ose nuk është? Përmes përsëritjeve, përmes imazheve, përmes fjalëve të frikshme, përmes videove të frikshme. Ato kam vazhduar, do me thamë. Ta mbajnë masën aty ku duan ato ta mbajnë. E kanë mbajtë masën aty? Na kanë limituar neve? Na kanë dhënë një diplomë në fund të shkollimit? Si me qenë një fabrikë e cila më në fund prodhon disa gjëra të gjithë të njëjta. Në tira thot, japin shumë në të vë, në mënyrë të vazhdueshme dhe të përsëritshme. Përsëri, do më thonë, lajmet sa herë në ditë, japin të njëjtat lajme.
Edhe nëse i ngjan edhe nesër, mund të vazhdojnë edhe të nesërmit të njëjtat lajm. Unë një ditë ndëgjova duke shkuar për Shkup, disa lajme në radio të njëjtat, i dëgjova edhe nesër. Edhe ato nuk thonë diçka pozitive. A keni vërre se diçka të mirë, ose ndo një lajmë të mirë, e japim vetëm fund të lajmeve, dhe ato 2-3 sekunde? Me thonë, ne jemi programu nga prindrit tanë, qëfar kam bërë ato? Si janë sjellë me ne? Qëka na kanë thonë neve? Mësusit, pastaj TV, pastaj muzika. Le të shkojmë pak ke muzika. Muzika ka tekste. Ndoshta me pa vedi e këngëtarët i bëjnë ato tekste, por ja që i bëjnë ato tekste. Negative. Jo pozitive. Më thonë, unë dëgjoja këngë, më tradhtojmë. Shko! Shko! A isha e martuar. Edhe ti vazhdimisht dëgjoj këngën shko, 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 i thot burit vet, ose dashurit vet. Ose më ke trathu, ose gurbeti i zi, gurbeti kështu, gurbeti ashtu. Sa shumë i përdorin ndjenja të juaja që jeni gurbet këngëtarët? Nëse e kam gabim thone, sa shumë i përdorin ndjenja tu? Për çfarë? Për të bërë parata? Me vujqen tuaj. Se të vuni? Se duhet të vuajmë? Kur kemi zgjedhur të shkojmë në një vend tjetër të jetojmë. Ma është okej, okay, shkojmë ku duam këtë botë, kjo botë është e jona. E gjitha është e jona. Për deri se kemi ardhë këtu, krejt bota është e jona dhe ku du mund t'jetaj. Lerina thot, unë vetëm qaj kur të gjojit këngë të tila. Po pra, vetëm të këngë të mira, që kanë qenë ato patriotiket cilat e kanë kërku liri. Edhe ato më ndoj se kanë sjellë. E kanë sjellë atë revolucion që u bë luftën dhe pas të u qliruam nga një armik. Do thot me këngë, ta shë vetëm këngës shqiptare, por edhe të tuaj e kanë imazhe, kanë imazhe të cilët ndoshta syri njeriu nuk i kupton, por në ndija i përthith, që ne të mendojmë se nuk kemi fuqi, që ne të mendojmë se nuk mundemi, se vetëm dikush mundet, se për shembull ti kur i shef vetëm disa njerëz, të cilët janë famshëm, vazhdimisht jetë atyre shfaqet, jetë atyre se çfarë ata bëjnë, çfarë luksi jetojnë e kështu me radhë, edhe ti thua nuk mundem, unë asnjëherë të arrij ato. Sepse ashtu lloj energjia ato për sjellin. Edhe filmat, veçanërisht serialet, cilat janë përsëritshme dhe janë me shumë epizoda. Unë nuk them se gjithë filmat janë të këqij, po ju t'i shikoni filmat dhe ta bëni dallimin çfarë programi ka aty të mirë edhe çfarë negativ kjo. Sepse regjisori sa do kudoje nxjerr shpirtin e tij aty dhe diçka ndoshta është dhe mirë me cilën ai lidhet, se nuk mund ta bëjë një regji ose një film në qoftë se nuk lidhet me një energji më të lartë se vetja ose me programet cilët ka qenë i programuar gjatë. Mirë po, në shumicën e rasteve do thotë në filma ka shumë programet cilët janë negative dhe ato duhet të qeni vigilant kur të shikoni, ta bëni dallimin edhe ta ndryshoni energjinë. Nëse një film që keni pa në fund ju bën të ndjeni mirë, është okej, okay, por nëse nuk ju bën të ndjeni mirë, është mirë që mos vazhdoni të shikoni atë film në qofë se është me epizoda të shumëta.
Për shembull seriale turke, ato vetëm vuajtje din shpërndarë. Unë kam qenë prej atyre që i kam shikuar, edhe vetëm qaja. Sepse nuk dija çka nuk dija me çka çka është duke ndodhur me mua. Nuk e di unë. Sepse nuk e di, nuk e dija që nuk e di, nuk e dija se sistemi i shkollimit është programim, nuk e dija se televizioni është programim që më bën keq mua. Nuk e dija. Deri momentin që e gjeta trajnimet nga Kevin Trudell dhe shkova në Amerikë seminarin e parë. Edhe unë nuk i kam ditë, pastaj i kam mësuar. Pastaj me kohën i kam mësuar. Dhe tash kjo nuk duhet tjetë më fshetësi, duhet gjithë t'i din këto informacione. Duhet t'a din se qëfar ka ndodhë me ato. Nëse është okej ti, nëse do në t'a shqyqesh një film, t'a dëgjosh një muzikë, është okej, por është rëndësishme t'a din se në qëfar programe është duke të futur qëto gjënë që ti e shë gjatë gjithë ditës. Dhe prandaj, unë e kryova platformën I Empower. Tani, përderisa ti bësh ajo mesatarja e 5 personave me cilët ti rrin. Edhe nëse ato 5 personat me cilët ti rrin vazhdimisht, janë thashet e magji, janë njerëz që flasin vetëm negativisht, janë njerëz që vetëm ankohen. Edhe ti nuk e ndjen veten se nuk ndihesh mirë me ato persona, atëherë sigurisht që ti duhet ta ndryshosh rrethin e njerëzve me cilët rri. Ti nuk mund më njerë të thosh aty në ju jeni kështu, ju jeni ashtu, unë nuk do rri më me ju. Nuk duhet ta bëni atë as pak. E vetë një gjë që duhet bëni është që të filloni në një formë tjetër ta programoni jetën tuaj. Enisa thotë e dashur jam shumë dakord me çdo fjalë tuaj, por a kemi fuqi të ndryshojmë në gjithë shka që në rëthon? Enisa, prandaj unë e bëra këtë trenim dhe ja vendosa një emër me cilin do të thotë unë e huth posh krejt reputacionin tim nëse nuk është ashtu. Më tha, nuk bëjma, tërhiqem, nuk e bëjma këtë po. Nëse nuk është ashtu. Sepse unë shkova në Amerikë po. Shkova seminar po, seminar aty ishte krejt ndryshimi jetës ime është seminari, prandaj kur kemi seminar unë vazhdimisht ju bëj ftesa, ju tregoj se kemi seminare që të vini aty se ajo është pikëthes, ajo është numër një, do më thanë që ti shikon njërës tjerë, nuk je vetë në këtë botë, nuk je vetëm i vetëmi njëri i mirë në këtë botë, po ka edhe njërës tjerë të mirë, ka energji e cila do të thot kur ta prekish atë energji, ti më nuk do në dëgjosh për energji tjetër, se ti aty e ndjen energjina e asaj të vërtetës tënde, cilën ti e ke harru kur ke ardhur këtë botë. Ajo ka ndodhur me mua, sepse unë atë kam ndjer. Për shembull, kam shkuar në seminar, kam dëgjuar Kevin Trudell, edhe mbasi e kam dëgjuar, mbasi kam shikuar ato njerëz, pas asaj. Pa marrë për asyrë qëfar seminarit tjetër shkojnë, nuk mund që ta gjej atë energji, nuk është ajo energji. Sepse Kevini është një nga personat e vetëm në botë i cili ti tregon të gjitha se qëfar na bëjnë neve, ose i ka gjithë përbërësit për të ndryshu jetën, i ka të gjitha. Nuk ka diçka, se dikush të mendo pozitivisht, ti s'mund mendojsh pozitivisht kur ndihesh shumë keq, nuk mundish. Është e pa mundur. Edhe, do të gjithë njërës të sukses shumë bot, e dinë se me cilin shëqrohen. Dhe ato kanë grupet ndryshme të cilët janë pjestar, janë antar, janë paguen antarësim të këto grupe. Ne këtu s'kemi grupet tila. Ndo shta ka që ne nuk i dinë. Por është e rëndësishme se me çfarë persona është i ri. Është shumë e rëndësishme. Sepse si ato do jesh, përveç se ti, në qoftë se vendos
e vendos ta ndryshosh jetën tënde. Pastaj me mentorin tim nga Bostoni, Edward Mills, kemi biseduar shumë shumë gjatë atë në fillimet e mia, në fillimet e ndryshimit tim. Se unë isha në një vend shumë negativ edhe nuk isha aq lehtë të ta kuptoj këtë ndryshim dhe si që a bëjmë me vetën time, çka të bëjmë, si të ndryshoj tani. Shkova në seminar, u ktheva, çdo gjë u ndryshu në jetën time. Në çdo gjë filloi të dalë sipërfaqe. Edhe një nga gjërat që ke vini në thot është se tani ne duhet me vetë dje ta detyrojmë vetën të mësojmë. Lexojmë libra, dëgjojmë audio, qëndrojmë me njerëz pozitiv që të vlerësojnë, që të besojnë, edhe që vlerësojnë njëri tjetrin, edhe të marrim pjesë në seminar. Do të thonë janë këto katër bazat me cilët ne, siç e përshkruajta nga fillimi i këtij webinari, si ne jemi programuar. Tani ne e dim si ne jemi programuar, tani ne do të programohemi ndryshe. Po marr parasysh në cilën moshë jeni, sa më të ri që të jeni, aq më avantazh keni. Unë për shembull kam pat 38-39 vite kur u bëra antarën Global Information Network. Edhe në tash 39 vite e programuar në një formë shumë negative, u dojë që ta marrë dhe ta detyroj vetën time, të lexoj, të dëgjoj audio non-stop, jo 2 orë, jo 1 orë, po 24 orë dhe kur fleje. Edhe duke besedu me Edward Mills, e tha hapi një klub. Edhe në gjohë Shqipë atje. E ishte kështu ta hapi një klub për gra, që ndihmoj grave, femrave. Mirë po, unë nuk jam një person i cili bën dallime mes meshkujve dhe femrave, sepse gjithë janë qenje njerëzore dhe gjithë duhet vlerësuar në atë që janë, në atë që i ka dhënë Zoti. Edhe gjithë kanë fuqi, edhe gjithë i kanë ato dobësitë veta. Ne nuk mund të fokusohem vetëm ke pjesa e grave, sepse nuk i takoj asaj atyre femrave feministe që ankohen, sepse ato janë nuk më duken rregull që ankohen. S'më duket rregull. Nga se askush nuk mund të ndalë një askënd, bëj diçka që donë të bëj. Edhe nëse mendoni se dikush ju ndalë, atëherë që unë i vetën viktimë, dhe kjo nuk është rregull, këtë duhet të ndryshoni këtë mentalitet të viktimës. Sepse askush nuk hynë mendjen tënde dhe të mendoj për ty. Mirë po, ato programe që ja thash që kanë ndodhë gjatë gjithë jetës suaj, ato janë programet ose ato mendimet që ju e lejonit i kanë tjetër të mendoj për ju. Sepse ato programe kanë hy. Ta që mos ta lejon të kanë tjetër të mendoj për ne duhet të fillojmë një shkollë tre. Një mësim ndryshe. Unë ashtu bërë. Edhe besoj se kjo është e vetmja formë më e shëndetshme dhe më e mirë për se cilin nga ju që të ndryshoni jetën tuaj. Të bëni pjesë të I Am Power, trajnimeve I Am Power. Të lexoni libra që i rekomandojmë. Vini në për seminaret që ne organizojmë. Dhe tani kam seminarin Shëngjin, ku kam vendosë për një gjatë të u të regoj për ato prej ora 11 deri në ora 6, që të regoj për një gjatë të cilën është mirë të bëni dhe tjetë pjesë e juaja, që të transformoni vetën të uaj. Po nëse s'keni mundësi të vini në trajnim, unë sonte u të regova, shumë gjëra u të regova sonte.
dhe nëse i përdorni këto që ju tregova sonte dhe jeni të vetëdijshëm, mjafton kjo. S'ka nevojë asgjë tjetër për rezolucion, po ne as mos u bëni antena empower, as mos lexoni libra, por jeni të vetëdijshëm, jeni të vetëdijshëm. Për formën, si më thoni? Si jemi programu? Ato mendime që i mendojmë, a janë mendime tonë? Apo janë mendime të programeve, rrugëve nervore që janë krijuar në trunga ato programe? Cilat, nëse janë pozitive, janë shumë mirë, nëse janë negative, duhet të ndryshojnë. Dhe të unë ishin shumë negative atëherë. Edhe prandaj unë vendosa që të ndryshoj, edhe kam filluar të mësoj dhe nuk jam ndarë prej atëherë deri tani. Ka 12 vite që unë nuk ndaloj duke mësuar dhe duke ndryshuar. Dhe duke gjetur për arsyet dhe shkaqet, sepse disa njerëz kanë sukses, disa të tjerë nuk mund dalin nga vorbulla e ankesave, vorbulla e arsyetimeve, vorbulla e justifikimeve. Ka disa që fillojnë të ndryshojnë, pastaj ndalojnë, edhe kur ndalojnë ato bëhen më keq se kanë qenë, dhe u duhet edhe 5 fish energji që të rikthehen. Për momentin që ata e shohin se ka diçka që e pengon energjinë e tyre, ato mund të rikthehen prapë. Sepse mendja negative bëhet në shumë forma. E tani, ne pa mësuar shkronjat, ne duhet të shkojmë më një herë ti zgjedhim gjithë ato formulat më të vështira të matematikës, pa mësuar numrat. Pa imësu shkronjat me dumë të shkrym romane, të shkrym libra, si ti mësem tjerët. A shkronjat nuk i ti më la. Cilat janë shkronjat? Për tjetu jetë mirë. Cilat janë shkronjat? Cila është gjëja më e rëndësishme për tjetu një jetë mirë? A mund t'i kusht ma thamë? Cilat mund të jenë këto shkronjat e ndryshimit të jetës? Cilat janë numrat fillestar të ndryshimit të jetës? Nëse dikush mund të më thonë. Padam është lumturia. Nëse mundem, po? Mund të flas apo me shkrime? Mund të flasësh, po. Okay. Për mua ajo parimi që më mudhej që është dashuria, respekti, edhe vibrimi lart i energjisë në të cilën unë më jep një person. Unë gjithmonë ndjej atë energjinë që më jep dikush, ndoshta edhe pa e njohur mirë, mund ta paraqijoj ose jo. Pra nëse më jep një energji negative, mundohem që në fillim ta shmang. E kundërta nëse më jep pozitive. Negative më ke sikur ta thith energjinë, apo? Sikur të të. Kështu e ndjej, po, vërtet. Shumë Enisa e pa të emrin që flisëshim pa më parë? Po, Enisa. Po, Enisa, shumë të mire paske këtë pjesë e dalon energjin. Kjo është një vetëdije shumë e lartë. Shumë e mirë është kjo. Sepse, vërtet ka disa persone që ta thithin gjithë energjin të ande. Se kuptoj, po unë kam vetëm një problem, që ka shumë raste, për shembull që unë nuk i shmang dot për shkak të punës, për shkak ndoshta dhe njerëzve që na rrethojnë, domethënë familjarëve, pra nuk i shmang dot dhe për këtë gjë luftoj shumë veten time se si mund ta kthej, domethënë ose ta ruaj energjinë time në një farë mënyrë. Po, do të thotë kjo është një nga gjërat që e kam studiuar shumë si ta bëjmë. Edhe do të thotë prapë është e njëjta formë, është programimi ndryshe i nëndjes edhe lirimi i shumë gjërave që na kanë traumatizuar në të kaluarën. Edhe kjo është pra ajo rëndësia e vetë zhvillimit, vetë mësimit. Po, vetë mësimit me vetë dijet mësosh diçka e cila është për të mirën tënde. Sepse në momentin që
një person bëhet antana e empower, unë dje e pata një dje par dje, ishte një live në Instagram, ku fillova ta shpjegoj këtë pjesë. Momentin që një person vendos tjetë antana e empower, në atë moment ai është, do të thot, në një nivel, ku është i gatshëm për mësim dhe ndryshim. Dhe në nivel, kur je në një nivel që ti do të rritesh, duhesh të mësojsh, duhesh të ndryshojsh, në çat moment, ti je në një vibracion shumë më të lartë se sa këto krejt tjerët që janë poshtë. Dhe më në fund është fajsimi i vetës, turpi është në fund. Pastaj vjen ato xhelozitë, inatet e gjërat tjera, zemërimet, rrit janë më të larta se sa faj, fajsimi i vetës. Fajsimi është energjia më e ulët e nga këtu asnjëherë duhet në asnjë moment ta fajsoni vetën. Asgjë s'keni bërë gabim, asgjë deri sot nuk keni bërë gabim. Çdo gjë e keni bërë që të arrini në këtë moment ku jeni sot. Çdo gjë ka ndodhur që ju të jeni në këtë moment ku jeni sot. Edhe tani, do me thamë, kur i ti në vullnet për mësim dhe për ndryshim, njeriu që mëson, vazhdimisht, a nuk plaket as njëherë. Gjithmonë është i ri njeriu që mëson, edhe që lexon vazhdimisht. Kjo është fuqia, cilën ne shpjegojmë këtu edhe, që ju atë regojmë. Do të thotë në atë moment që ti ke vendosë të ndryshojsh edhe të mësojsh, ti tani, jo vetëm vetës tënde që i bën mirë, sepse në atë moment që ti bën login të trajnimet në Empower, ti në atë moment që je në një botë tërësisht tjetër. Edhe tani, energjia jote ndikon të 70.000 persona tjerë, vendimet tua, energjia jote shkon të këtë tjerët, edhe ndikon pozitivisht në të këta. Tani, si ne mos kemi njerëz të cilët janë shumë negativ afër nesh, është gjithmonë duke e pyetur veten, çfarë ka tek unë që unë jam në këtë frekuencë dhe shoh një gjë të tillë. Duke mësu niveli 1, 2, 3, 4, ti e ndryshon frekuencën. Duke ndryshu frekuencën, e ndryshon edhe realitetin, edhe manifestimin e realitetin. Forma se si ndryshon njerëzit tjerë është duke ndryshuar ti vetë. Kur ti ndryshon vetë, kjo mësimi më i vështirë që është dashur ta mësoj. E kam dëgjuar prej fillimit, por më kanë shkuar shumë vite që ta kuptoj saktë se çka është kjo. Edhe do të thotë kur fillova unë mësoj dhe ndryshoj shumë njerëz, më nuk i kam parë. Ato jetojnë njëjtën botë ku unë jam, por nuk i takoj ato njerëz. Sepse ndryshon energjia, ndryshon frekuenca, ndryshon kanali. Nuk është TV Klan, nuk është Top Channel, por është Empower, është Global Information Network. Nuk është kanal. Frekuenca është ndryshe. Numri i frekuencës është ndryshe. Edhe do të jetë i njëjti numër i frekuencës, ma që do, energjia jute, do të jetë i njëjti numër i frekuencës që të manifestohet në realitetin fizik. Nëse ti thua për shembull unë dua këtë edhe besosh le të themi 99.99%. Po 0.01% ke dyshim. Ajo është frekuencë tjetër. Edhe nuk shfaqet. Ti nuk mund për shembull në televizion ta kesh frekuencë 99.99, ta shtypish frekuencë 99.99. Nëse 99.99 është Top Channel, për shemb. Nuk mund të shtypish 99.99 që është Top Channel, që ta shofesh TV Klanin. Nuk mundesh, sepse ato lëshën një frekuencë është e tyre, edhe atë shikon. Shifë sa e thjeshtë është, si është e mundur. Çdo gjë ndodhë kështu, çdo gjë njëtë, jo vetëm radio ose TV, ose në numri telefonit. Nuk mundin, unë të ndrojnë një numër në fund numrit tëndë, edhe të thiri ty. E thirë dikant tjetër që e ka, nëse ti e ke numri 1 në fund, dikush tjetër e ka numri 2 në fund, unë kur e thrasë edhe e ka bëj këtë numër, nuk thiri ti. E thirë dikant tjetër.
Ok, unë duhet thiri njërës pozitiv. Çfarë frekuencë duhet kemë unë? Cili numër? Numër? Cili numër unë duhet a kemë? Cili numër i frekuencës është ai? Që unë të kemë njërës pozitiv rreth meje? Atër unë duhet a kemë atë frekuencë që të kemë edhe njërës tjerë. Të ngjashëm. Ndjes, mund t'ju ndërhyj? Ajo që jemi, atë e kemi rreth nesh. Prandaj kjo është mësimi më i vështirë që më është dashur shumë vite derisa ta kuptoj sakt. Sepse në momentin që unë kom marrë përgjegjësi 100%, se frekuencën të cilën unë e vibroj vazhdimisht, nuk është e njëjtë me atë që dua, atëherë unë duhet ta ndryshoj frekuencën time. E tani do të thotë për ata që do të vinë në shëngjin, sonte unë dua të shfaq një ofertë fantastike për ata që janë antarës, ato që janë antarë. Do të thotë, sonte të lutem Erisa nëse je këtu, shënoj këto të dhëna. Ose në Ertila, cila do qofshi këtu. Erisa, okay, Erisa. Do të thonë, për sonte dhe ata që duan të vinë në trajnimin e shëngjinit, niveli 1 është antarësimi 1 vjeçar është 150 euro. Mirë po nëse ju sonte vendosni që jeni pjesë e seminarit dhe ta merrni niveli 1. Do thënë ta merrni seminarin edhe niveli 1 është 75 euro. 75 euro është sonte niveli 1 për një vit. Ndërsa nëse e merrni nivelin 2, që antarësimi një vjeçar është 240 euro, me ofertën e sontme e keni 120 euro. Nëse paguani 120 euro për nivelin 2, atëherë seminarin e keni falas, nuk e paguani seminarin. Zero. Nuk paguani 59 euro. Hiç, nivelin 2 e keni. Nëse e bleni nivelin 2, e keni seminarin falas, edhe nëse e bleni nivelin 3, 150 euro seminarin e keni falas. Dhe me thamë, këto oferta vlen për këtë webinar, edhe për ata që do të vinë në seminar. Nëse dikush veç e ka paguar seminarin 59 euro dhe do nda merë nivelin 2, atër do shtoj, pre 120 euro, vetëm do i minusojnë 59 euro, dhe do i marë edhe nivelin 2, edhe trajnimin, nëse e ka pagu. Nuk ju ahumbim juve ato para nëse i keni paguar 59 euro. Nëse nuk jeni antana Empower dhe doni që jeni pjesë, a Empower dhe thot për një vit 120 euro. Gjithashtu edhe antarësimet e përhershme kanë zbritje, dhe më thonë nëse doni që ta merni a Empower dhe ta keni për gjithë jetën tuaj, atëherë kemi çmimet tjera. Erisa i shënove 75 euro, niveli 1, por plus 59 për të marrë pjesë seminar. Tu nuk e kanë falas seminarin. Vetëm nëse paguaj 120 euro e kanë falas seminarin, nëse e marrë nivelin 2. Edhe nëse paguaj 150 euro ta marrë nivelin 3, e kanë falas seminarin. Sigurisht e kanë falas edhe nëse e marrë nivelin 4 edhe 5. Ajo është sigurt. Nërsa nivelli 4 nuk ka ofert për seminarim, ka vetëm nivelli 1, 2 edhe 3. Ndërsa antarësimi për hershëm edhe ajo është nga 500 euro në 250 euro, nga 800 në 400 dhe nivelli 3 nga 1000 në 500. Nëse e marri nivellin 3, me antarësim për hershëm që mos kënë paguim më asë njëherë antarësim për të nivele. Të janë oferta që
Vetëm unë i bëj, askush në botë si ban. Tjerët ju shesin tapping 800 euro, asgjë tjetër. Nuk ju japin një sistem mësimi dhe ndryshime, dhe gjithë mësimet në Empower kanë sistem për të programu në ndjen tuaj, për të pat një jetë shumë, shumë, shumë më të mirë se sa ajo që keni. Dhe me thonë, nëse ju bëni Antana Empower dhe i merni të gjithë trajnimet me rath ti të gjonin, ti bëni testimet që janë atë, ti bëni detyrat që janë aty, detyrat mrekullueshme, testimet mrekullueshme, testim që të bën ndihesh sikur je duke fluturuar, jo të kesh frikë, se të bën për vete testimin, se testimit pyetën, a mundesh ti të kesh thjesht dhe të bësh çdo gjë që do, a mundesh, po mundesh. Dhe unë ju them se mundeni, mund të keni, tjeni, bëni çdo gjë dhe gjithçka që doni. Sepse, nëse jeni inteligent mjaftueshëm, që ta kuptoni këtë që unë ju them sonte, edhe ta përdorni atë 20% që ka ngelur, i mbarur nga 80% i programeve që janë vendosur familjen tuaj, atëherë ju mund ta ndryshoni partnerin tuaj. Dhe ta ndryshoni me magji që të ndiheni vazhdimisht mirë. Edhe kur nuk ndiheni mirë, të dini se çfarë bëni që të ktheheni përsëri tek ndjenja e mirë. Po, Erisa janë oferta që shumë kohë ka që s'kan qenë kështu. Do thot vetëm unë, nëse ato 16 vitë e shkollë ju kanë kushtuar 40-50.000 euro, tani një antarësim të kniveli një cili është mund tjetë i përhershëm, është vetëm 250 euro për niveli një, edhe këtu e fitoni seminari falas, edhe ju mund të shkoni të paguani edhe trajnime më të shtrejta, paguani, s'ka problem, por kur t'i shifni se qëfar ka I Empower, atëher do abiteni se pse keni dhënë aq shumë para. Unë nuk jam një person i cili dua vetëm t'i rjep të tjerët, por ju duhet t'i jepni diçka që ta merrni energjinë të cilën unë me vite e kam bërë për ju. Që t'jepni diçka mimozës. Një diçka e cila mund t'jetë shumë e vlefshme për ju, si që jam parat, për të bërë pjesë e një shkolle e cila do të ndryshoj jetën tuaj për gjithma. Dhe nëse ju bëheni Antana Empower, edhe ose vini në seminar, edhe nëse asgjë nuk ndryshon jetën tuaj, unë përsëri ju a kthej parat ju, asgjë nuk humbni me mua. Por keni vetëm një jetë për ta fituar. Sepse unë jam njëri i mirë, prandaj e bëj. Edhe pse për ata të ligët, të jesh i mirë, është budallat, të jesh budallat, të jesh i mirë. Por s'ka rëndësi, unë më mirë jetoj kështu me vetën time, asë sa bëm të çka që nuk jam. Tani jam e hapur për pyetjet tuaja. Nërtila, nëse mund t'i lëzojsh komentet?
Po, Mimi? Ka dhe një pyetje, po. Ndërkohë, unë shikoj që disa personat ndoshta duan të thonë diçka, por ndërkohë unë po e lexoj komentet. Atëherë. Okej, ne. Ka shumë komente, Mimi, edhe... Po filloj me një koment, Florentina, Lyta, thot një falenderim shumë i madh nga unë, është për mimosën dhe shoqen time më të mirë, Teuta Janusi, që më ka ndihmuar shumë në jetën time. Teuta më ka kthyer nga mendimi negativ në pozitiv. Ok. Johona, thot të shkronjat për mua janë falenderimet dhe mirënjohjet, ndërsa numrat janë katër bazat në dëshira juaj është urdhri juaj. Bravo, Johona. Përshëndes, Florentina, dhe më vjen shumë mirë që Teuta të ka ndihmuar. Teuta është dritë, është zemër, është shpirt, është shumë e mirë, edhe dhe ke fatin që e ke një shoqe të tillë. Po, Nertila. Po. Majlinda thot kam si vibrim nga njerëzit e mirë. Teuta falenderon Tinën. Majlinda thot edhe njerëzit negativ i ndjej. Arsen Vjerdha thot typing bën mrekullira për këto emocionet dhe besimet. Ok. Bademe Lestrani thot, po, bile të gjitha jemi bë më të bukura se më parë, prej se jemi hyna i empower. Leonora Besha thot, të gjithë ju që jeni këtu, keni kërkuar ndryshimin, kërko dhe të është dhënë. Shpresa Ramadani thot, unë kam ndryshuar 360 gradë. Ndoshta 110 duhet. Po. Bedrije Hamiti thot edhe unë u regjistrova për seminarin e ardhshëm me pres me padurim. Dori gjithashtu thot se mezi e pret seminarin në Shëngjin. Bedrije shumë do kisha dash të vish. Se duhet të qojmë live njerë, sa e mirë je, se kështu të kemi parë vetëm në një emision, të kemi një dëgju, po duhet të të shohim. Ajo është me fuqishme. Përshëndes, Bedrije. Enisa thot atëherë, unë kuptova që gjithçka është pasqyrim, atë që ne japim, atë marrim. Dori thot seminaret live të bëjnë të përjetosh një super energji që gjithë trupin të përshkon. Erisa gjithashtu më parë kishte shkruar se mezi e pret seminarin. Majlinda thotë unë do ju ndjek nga Zoom me vëmendje. Edhe Merita Jashari gjithashtu thotë se do të na ndjekin nga Zoom. Teuta thotë se kjo është vërtet një mrekulli. Okej. Okay. Ndërsa më pas, Mimi, kemi disa komente që ne i kemi kthyer përgjigje duke shkruar. Këtë Antonelën e lexove që ka thënë, janë për seminarin apo për trajnime? Po, më falë dashur, këto oferta janë për seminarin apo për trajnime? Për ne që nuk vim dot në seminar në Shëngjin. Po, do më thënë, vlen edhe për ato që duhet të ndjekin online, ato që duhet të ndjekin online, do kënë, nëse i blenë trajnimet, e kanë falas, do me thonë nivelin 2 dhe 3 nëse i blenë, e kanë falas të ndjekin online. Po. Po. Enisa thotë, si mund të bëhem i antarë dhe të marim nivelin 1?
Ndërkohë që besoj se keni vënë re që Erisa ka vendosur linkun për të aplikuar dhe për të marrë më shumë informacione të detajuara për në lidhje me eventin që ne po organizojmë në Shëngjin. Bedrije thot të jam falënderues Mimosa që na ke mundësuar të me marr pjesë edhe online për neve që jemi jashtë. A jetë të po janë, i thot Mimosa, ti je mrekullueshme, je mrekulli. Ok. Po Antonella ka pyetur përsëri si mund të na kontaktojë në privat, por unë po përsëris gjithsesi se e kemi vendosur linkun, her pas herë Erisa ka vendosur linkun, kështu që ju mund të aplikoni dhe ne do t'ju kontaktojmë së më parë. Dori thot, ne kemi që në ankth, në gjendje shumë të keqe emocionalisht dhe ja dolëm. Po dhe gjithmonë t'ja dalim. Dori thot përsëri, unë ja dola të ndryshoj jetën time, fal trajnimeve dhe mentorimit me Mimozën. Teuta thot, I Empower është një mrekulli. Enisa thot, në fund të nivelit, apo isemi me ndonjë certifikat? Po, në çdo nivel ka certifikat, që pasi e përfundon testimet dhe trajnimet, e përfiton automatikisht aty. Po. Zeynep e thot, ne e ndryshuam dhe çdo ditë po bëhemi mirë, më mirë, më mirë. Ajete thot, përsëri e Mimi se ti e dritë. Merita thot, faleminderit shumë, e dashur Mimosa. Unë këtu tash du të ndaj një lajmë shumë mirë sot që e mora. Ky personi këtu është një shok i klasës time. Kemi qenë shkollë mes me bashk. Edhe ky mësonte shumë, e kishte shumë për qejf ta përfundoj shkollimin sa i përket informatikës. Se edhe unë kam qenë në drejtim të informatikës në shkollë mesme. Edhe ky pasi e përfundoi fakultetin, u punësu në postën e Maqedonisë. Edhe kishte një pozicion të mirë, ku i kishte rrogën 1000 euro. Ne pasi kemi ardhur prej trajnimeve që i patëm në Chicago me Kevinin, ku mësuam si të shesim. Edhe ishte një trajnim traditor për shitjet. Edhe u taku me Jetonin, Jeton e ka emri, e ka kompaninë Gigabell, edhe ja dham audiot, dëshira juaj, urdhri juaj, në anglishtin dhe gjoj, librin Ligji Suksesit, libra që ne i rekomandojmë. Edhe e në thiri pas një kohë, thami moza, qka është kjo, qka të bëj unë, si është e mundur që kjo t'jede vërtet. Edhe erth, ta qka mësut atje, në seminar, ne i tregum t'i qka që mësu, edhe tha po unë kret gabimi pas këmë bo ofertat, se ki në njëtën kohë që punonte atje në post, bënte edhe programet ndryshme, për firma ndryshme, po e kishte shumë si sfidu se ta lej punën, se e kishte një rogë mi. Edhe ne i tregum qka të bëj, kur që kënë takimin tjetër. Edhe kur erdhi prej takimi tjetër, tha Mimosa, kom bo një kontrat për 1 milion euro. Dhe këtë e kam tregu unë edhe atëherë, këtë rastin e këti. Por sot, unë jam pjesë e Odës Ekonomike të Maqedonisë, edhe këj Fatos Mustafa e kështë nëzirë këtë postim, ku thoshte se Gigabell ta shkon global. Dhe going regional shkon. Dhe më thënë, tash kjo firme e këti, përveç se në Maqedoni ka rritë sukseset jashtë zakonshme, se kje la punën edhe filloj të meret me biznesin e ti, tash edhe në Maqedoni, edhe në Shqipëri, përhapet diturie e këti me aplikacionet ndryshme të cilat i kryon. Edhe vërtet u gëzova shumë, dhe thotë, ja ku e kemi parasyve një milioner i cili i mori informacionet, të cilat unë sot ju thasht i merni ju, edhe ku ka rrit. Edhe ne nuk dallemi, unë jam me të vërtet serioze, për ata që i aplikojnë mësimet, ata kanë suksese të jashtëzakonshme.
Në çfarë do lloj energjie të jeni? Nëse jeni në atë energjit mungesës vazhdimisht, ju lutem ndryshoni energjin që të ndryshoj jeta juaj, fokusoni energjin në gjërat që doni, edhe gjërat që doni, do vinë edhe do shfaqen një jetën tuaj pa fund. Unë ju du shumë, edhe ajo që du më shumë është lumturia juaj, pranimi i mirësisë tuaj, pranimi i së mirës që ju jeni, edhe t'i falim tjerët, se ato ajë që kanë ditë dhe në atë formë, në kanë edukuar neve. Kemi edhe një antare cila nga trajnimi shlironi, fitoj votari, shkoj në Maldiv, tani është trajnim një një me mua, po prion gjërat bukura, dhe unë jam vërtet shumë e lumtur, dhe përkraj jashtë zakonisht shumë ëndrën tuaj. Edhe besoj 100%, çdo gjë që të më thoni mua ajo rritet, sepse unë ju besoj. Unë ju besoj vetëm të mirës. Po, Mimi, janë një mrekulli e vërtet të gjitha rezultatet që vinë nga Empower dhe nga mentorimi me ty. Po, edhe sa të tjerë kemi që ne nuk i njohim. Një koment që kishte bërë një person Facebook, unë u habita, tha, unë e kam një shok që t'ka dëgju ty edhe është bërë milioner nga asgjë, ja? Unë nuk e njohë kush është ai person. Dhe me thonë edhe vetëm nga diçka që e ka kapur në përpostimet e mija në Facebook, se edhe në Facebook unë ndaj shumë gjërë, në Instagram, Facebook. Oh. Edhe i duhet dikujt vetëm dy fjalë t'i kuptoj që total të ndryshoj jetën e ti, ose të saj, e jo këtë që sonte e ndava me ju, që është një nga gjërat më kyçe të transformimit. Më thonë, unë tërhiqem nëse nuk funksionon kjo, po nuk ka formë tjetër, sepse unë shumë logike në formën si jemi programu prej fëmijërie dhe rritë tani, tani ne mund të marim dorë jetën tonë dhe ta programim ndryshe. Duke e programu ndryshe, sigurisht gjatë ndryshimeve nuk do kemi edhe aqë gjërat bukur në fillim, por nuk do të dorëzohemi, do të vazhdojmë, mësojmë, ndryshojmë, të lexojmë, dëgjojmë audio, të shikojmë trenime, të mësojmë ato, të shkojmë në për seminare, sepse aty një qimë fishohet dëshira jonë, një qimë fishohet energjia jonë, ose mira fishohet. Kur shohësh edhe njerëz tjerë të cilët kanë ëndra, kanë dëshira dhe duan ta ndryshojnë jetën e tyre. Eli po do të ketë një link, do nxjerrim këtë video në Facebook edhe YouTube. Sepse këtu ka pat mundësi vetëm 100 e janë regjistru shumë të tjerë, edhe Zoom-i i merë vetëm 100 persona. Shqyri, Hisenaj, thot, unë kam përdoru ligjin pa ditur se qëfar ishte, por gjithmonë kam patur lambën e aledinit me vete duke me drejtua në sukses. Kryesorja një, ki besim në vete dhe u thiq veten drejt suksesit. Dy, fara do pun që do koret e tjeve tjerë. Po. Do pun. Po për dikon që mund që jeti pastë total nga programet negative, ndoshta s'ka programe negative, mund të arrinë atë frekuensën e gjërave që donë dhe ti manifestohen, si me magji. E gjitha që duhet është arrinë në atë frekuensë. Ta shtypim atë buton të asaj që duhet. Ta kemi si vibracion, ose si dridhje të energjisë sonë, në 24 orë në ditë, 7 ditë në javë.
Unë ju du shumë, shihemi suksese, plazhet më të bukura të botës. Tani jemi në plazhet e më të bukura të botës, dhe ato janë Shqipëri, dhe Shqipëria vërtet do të jetë një nga vendet më të shtrejta turistike në botë, sepse ashtu është duke shku. Edhe tani, përderisa kena oferta kaq të mira për hotelet me 5 yje, siç është hoteli i cili, të cilin e vizitova në Shëngjin. Ishte një hotel i ri, një hotel i bukur, një plazh shumë, shumë e qetë dhe shumë e bukur. Pikrisht ashtu siç na përshtatet neve. Nëse më dëgjoj Edi Rama se çfarë thash, me siguri do më marrë këshilltarët e tij. Sepse na drejtim është duke shkuar në Shqipëri. Besoni në të mirën në të cilën jemi duke shkuar të gjithë bashkë. Ju dua shumë. Natën.